Me përplasje deklaratat të ashpra është kthyer nga pushimi gjykata speciale Meselinë Hag. Një interviste nacionales lidhur me disa dëshmitar katolik që janë kërkuar kundër Thaçit dhe deklaratat nga Rusia se UÇK-ja është e përfshirë në trafikim organesh në Ukrainë, kanë shkaktuar reagimin e ashpër nga avokati Hashim Thaçit qysh në nisje të seancës. Por çfarë deklaroi saktësisht avokati Gregory Kiho? Gazeta Nacionale ditë më parë kishte publikuar një intervist me Ndue Gjinaj, një biznesmen nga Kosova në Gjermani. Gjinaj pretendonte të ketë pasur biseda të afërta me Ridvan Muharremin, pronari restorantit Bukje Zemër, që përmendet edhe në aferën e vajit, dhe i afërt me kryeministrin e Kosovës, Albin Kurtin. Gjinaj deklaronte se Ridi, siç përmendet në përgjimet e nacionales, i kishte kërkuar 4 dëshmitar katolik për të dëshmuar kundër Thaçit. Kjo pasi si pas ti, katolikët janë më të besueshëm. Ja ta rikujtojmë fillimisht edhe njëherë deklaratën e biznesmenit Ndue Gjinaj. Tha, a mund është mi marrë dhe dëshmitar katolik? Tha, se janë... Tha, prokuria, tha, e shteti, Europës, e bota, tha, ju besën ma shumë katolikëve. Tha, mi marrë ti katolik, tha, dëshmitar, tha, kundër Hashim Thaçi. E kjo deklarat e Gjinaj të shkaktoi përplasje të ashpër në seancën e sotme në Hagë, ku gjykata speciale u kthye nga pushimet. Avokati Thaçit tha se nëse vërtetohet ky pretendim, atëherë kjo është ndërhyrje në drejtësi. Dhe ai citohet të ketë thënë që mua më shkërkuar që të gjej dëshmitar katolik kundër Hashim Thaçit. Atë teoria është që dëshmitarët katolik janë më të besueshëm se ato jo katolik. E kuptoj që ZPS-ja ka përdorë ndërmjetës në Prishtinë dhe në Kosovë për të gjetur dëshmitar. Megjithatë, kjo është ndërhyrje në procesin e drejtësisë, në qoftë se ka pjesëmarrje që inkurajon dikë që të gjejë 4 dëshmitar katolik dhe të vinë të dëshmojnë kundër klientit tim, klientit ton, presidentit Hashim Thaçi. Dua ta ngrej këtë dhe t'ja u bëj këtë me dije të ndëruar gjykatës dhe besoj që është drejt të them që kjo ndërhyn me drejtësinë, me çështje drejtësisë. Dhe për qënë sinqert në ruar gjykatës, nuk kam as vënd, as një vënd tjetër ku t'i drejtojmë me të shqesim përveç se trupe gjykues. Prokuroria specializuar e Hagës nuk pati ndonjë koment për këtë temë, vetëm kërkoi që këtu ankesa avokati t'i drejtoj me shkrim. Përveç kësaj, avokati Hashim Thaçit pati reagim të ashpër edhe për disa deklarata nga Moska zyrtare se UÇK-ja është e përfshirë në trafikim organesh edhe në Ukrainë. Madje, Maria Zaharova, zëdhënësja Ministrisë së Jashtme në Rusi, e kishte përmendur me emër Thaçin. Avokati ka pasur kërkesë të hapur për trupin gjykues, që të dalin e të treguin se klerët e UÇK-s nuk akuzohen për trafikim organesh. Pra që nuk ka asgjë në akt akuzat ose në akuzat e ngritura kundër të akuzuarve të cilat i lidhin të akuzuarit me trafikimin e organeve. Në seancën e sotme po dëshmon dëshmitari 16 i prokurorisë. Ai nënkuptohet të ketë qenë ish ushtari UÇK-s në zonën e Llapushnikut dhe për krahasi LDK-s. Dëshmitari ka përmendur emrat e Fatmir Limajt, Ismet Jasharit e Isak Musliut si udhëheqës të zonës. Përderisa, ka pretenduar se komanda e kësaj zone kishte qëndrime kundër lidhjes demokratike të Kosovës.